Kursimet e shqiptarëve në banka kanë arritur nivele rekord në fund të dhjetorit të shkuar, në mbi 1.27 trilion lekë apo rreth 11 miliard euro, sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë. Megjithë situatën e vështirë ekonomike si pasojë e krizës së çmimeve, depozitat bankare shënuan një rritje në vlerë në mbi 61 miliard lekë, apo më shumë se 525 milion euro para të kyçura në banka. Megjithatë, kjo shifër rezulton ndjeshëm më ulët se ajo në vitin 2021, kur depozitat e individëve, bizneseve apo institucioneve të tjera ushtuan me 103 miliard lekë, gati dyfish më shumë se vitin e shkuar. Rritja e kursimeve këtë periudhë është udhëhequr nga depozitat në valutë, që kanë parë një zgjerim të konsiderueshëm duke u ngjitur në fund të dhjetorit të shkuar në 725 miliard lekë. E kundërta ka ndodhur me kursimet në lekë që shënuan një tkurrje përgjatë 12 mujorit të kaluar, duke zbritur në 551 miliard lekë nga 552.2 miliard lekë që ishin në vitin 2021. Thuajse të gjitha qarqit e vendit kanë parë një rritje të nivelit të depozitave bankare vitin që lan pas. Listën e kryeson Tirana me nivelin më të lartë të kursimeve të mbyllura në banka dhe vitin e kaluar depozitat u zjeruan ndjeshëm, pasaj renditën Durrësi, Vlora dhe Elbasani.